Parlamenti i Hungarisë ka ratifikuar kërkesën e mbretërisë së Suedisë për t'u antarësuar në NATO, duke hequr në këtë mënyrë pengesën e fundit që vendi nordik të bëjë pjesë aleancës më të madhe ushtarake. Hungaria ishte e fundit nga 31 antarët e NATO-s që miratoi antarësimin e Suedisë, pasi Turqia e mbështeti masën muajin e kaluar. Me Rosalba Bejton, rikthehemi edhe një herë në vëmendje se si erdhëm deri në këtë moment. Producente zhvillimeve ndërkombëtare në ADCNN, Rosalba, me Hungarinë që hoqi blokadën, de facto Suedia quhet apo jo antarë e NATO-s? Praktikisht është antarë e NATO-s, megjithatë nuk është zyrtarizuar ende, do duhet të vi kërkesa zyrtare nga sekretari i përgjithshëm Jens Stoltenberg. Me njërë pasi të dalë edhe vendimin në fletorën zyrtare të Hungarisë, pasi ka dhënë dritën një jeshile. Duhet thënë që rruga e Suedisë drejt antarësimit nuk ka qenë një rrugë lehtë, ka qenë një shtet që deri më tani nuk e ka dashur antarësimin, por që dy vitet e fundit ka luftuar fort për të arritur, ka hasur fillimisht në pengesë nga Turqia dhe më pas edhe nga Hungaria. Turqia kishte madje argumenta edhe më të forta për ta refuzuar kërkesën e saj pasi për ato që pretendonte mbështetje të Suedisë ndaj militantëve kurd në Turqi, të gjithashtu kërkonte që të ishte embargo në armëve ndaj Turqisë, gjëra të cilat Suedia i ndërmori, madje u detyrua të ndryshojë edhe ligjet e veta për t'u bindur pikërisht dhe për të përmbushur dhe për të kënaqur Erdoganin. Më pas ka qenë pengesa hungareze, Orban nuk ka pasur ndonjë motiv të fortë, megjithatë ai dihet që është një prej aleatëve më të fortë të Putinit në Bashkimin Evropian dhe që vazhdimisht ka kundërshtuar ato deklaratat që Suedia dhe Finlanda kanë lëshuar në drejtim të Rusisë, të cilën e ka akuzuar, pra në drejtim të Hungarisë, të cilën e kanë akuzuar se nuk respekton të drejtat e njeriut dhe që nuk i mbetet besnike parimeve mbi të cilat është ngritur Bashkimi Evropian. Megjithatë, nëse kthehemi pas 2 vite, 24 shkurt 2022 kur nisi agresioni rus në Ukrainë dhe deri më sot kur Suedia vendosi që papritur të kërkonte edhe Bashkimin në NATO. Nisja e luftës dhe kërcënimi rus në kufi ishte praktikisht momenti kryesor. Momenti vendimtar që ka ndryshuar gjithçka. Bëhet fjalë për dy shtete, jo vetëm Suedia, por edhe Finlanda për para saj që është antarësuar zyrtarisht në muajin prill, që kanë qenë neutrale. Siç e shohim, Suedia që prej 1814 kur ka qenë lufta Suedi-Norvegji, nuk ka njohur dhe nuk ka parë konflikt apo luftë me sy, kështu që ka ruajtur një lloj politike të neutralitetit, të cilën e ka ndjekur që prej shekullit të 19, pikërisht pas luftës, kur zgjodhi pra të kishte politikë të neutralitetit ushtarak. Pas luftës së ftohtë, kur sigurisht pa që ishte ekspozuar ndaj rreziqeve, zgjodhi të zbuste neutralitetin në një mos angazhim ushtarak, që nënkupton që nuk do të ishte dhe nuk do të ishte pjesë asnjë aleance ushtarake, megjithatë do të bashkëpunohej dhe do të angazhohej me sidomos me aleancën e NATO-s dhe këtë gjë e ka bërë vazhdimisht ku është angazhuar pra në misione paqëruajtëse në vende të ndryshme të botës, duke filluar që nga Ballkani dhe për të kaluar më pas në Afganistan. Dhe si shpjegohet në fakt ky raport që ka Suedia me NATO-n, edhe duke mos qenë pjesë, edhe ka raporte shumë të mira në çdo nivele, flasim raporte. Bashkëpunimi ka nisur në fakt që prej 1994 kur kanë nënshkruar partneritetin për paqe, dhe më pas në 1997 u shkua një hap më tej me Këshillin e Partneritetit Euroatlantik. Kanë bashkëpunuar vazhdimisht pra përmes misioneve paqëruajtëse. Suedia ka misione paqëruajtëse anë kënd botës dhe ka marr pjesë në misione të cilat dhe janë vlerësuar për aktivitetin dhe angazhimin e tyre. Kështu që kanë pasur një partneritet të ngushtë dhe mos përfshirja e tyre në NATO ishte par thjesht si një çështje kohe, diçka që do të ndodhte ose pasi ka pasur angazhim dhe bashkëpunim mes së dyave. Duhet thënë që gjatë gjithë kësaj kohe, pavarësisht bashkëpunimit në Suedi, i mbar opinioni publik si në Suedi, por edhe në Finland, nuk e ka dashur antarësimin në NATO. Kanë qenë vazhdimisht të kundër deri në vitin 2022 kur edhe shpërtheu lufta, çdo sondazh zhvilloi populli prej kundër opinioni publik, por edhe politika atje e kishte përjashtuar çdo mundësi pikërisht për t'u bashkuar aleancës, ndoshta edhe për të mos lëkundur apo tronditur atë sensin e qëndrueshmërisë që kanë pasur gjatë gjithë kësaj kohe, por panorama ndryshoi pas 22 shkurtit, jo vetëm pas luftës që i nxori këtë vend si të ekspozuar dhe të brishtë ndaj një agresioni të mundshëm rus pasi janë në kufi dhe janë shumë pranë Rusisë, por edhe sa i provokimeve të ndryshme që kanë pasur vazhdimisht
veçanërisht si Finlanda, por edhe Suedia, me bombarduesit rus që kanë fluturuar vazhdimisht me nëndecet rus që janë afruar Stokholmit. Kështu që u pasi e nevojshme dhe opinioni publik, por edhe mendimi politikës ndryshoi brenda orësh, mund të themi. Megjithatë, Suedia, por në këtë rast flasim edhe për Finlandën, i kanë krijuar kapacitetet e tyre për të bërë pjesë e NATO-s dhe ne këtu flasim për edhe nivelin ushtarak. Po, se pyetja që lind është se çfarë ushtrie do të sjell pra si Finlanda ashtu edhe Suedia në NATO. Pavarësisht se kanë ushtri relativisht të vogla nëse e krahasojmë me shtetet e tjera, po duke konsideruar që janë edhe shtete me popullsi jo shumë të lartë, vlerësohet që pjesë e kapaciteteve ushtarake të tyre kanë artileri moderne dhe të sofistikuara të cilat do t'i bënin punë NATO-s. Sa i përket Finlandës, i ka më të shumta në numër radhët ushtarake, ka rreth 24.000 trupa aktive, ndërkohë që ka gati 900.000 rezervistë, të cilët sigurisht në kohë lufte do të bashkoheshin, ka rreth 312 tanke dhe 672 artileri ku përfshihen gjithashtu nëndece dhe avion lufte. Suedia gjithashtu pavarësisht se ka një forcë më modeste, 24.400 trupa aktive, por vetëm 32.000 rezervist. Besohet që në arsenalin e saj ku janë 531 tanke dhe 369 artileri ka mjetet të sofistikuara dhe moderne, si që është për shumbull nëndecja Gotland, që është nëndece, një loj, një klas nëndece që NATO sigurisht do t'i bunte pun, është e sofistikuar, ka gjatësi 63 metra, gjërësi 6 metra, shpejtësi 37 km në orë e zhytur, ndërkohë që mund të qëndroj e zhytur 14 ditë pa dalë në sipërfaqe dhe me kapacitet për të mbajtur një sër armësh pra dhe artileri që do të përdoreshin në rast nevoje. Dakord, kapacitet ka, po buxhet ka Suedia, sepse kemi diskutuar shumë javët e fundit për buxhetin dhe investimin e çdo shteti anëtar të NATO-s në aleancë nisur nga deklarata e zotit Trump. Që për i kohës kur kishte neutralitet ushtarak, në Suedi ka qenë bindja që duhet të investojmë për të ruajtur neutralitetin dhe ka pasur buxhet deri në vitin 1990, 2.6% i prodhimit të brendshëm bruto përdorej pra dhe investohej në ushtri. Kjo gjë ka ndryshuar më vonë dhe ka ardhur duke rënë, deri në vitin 2020 flitej për 1.2% të prodhimit të brendshëm bruto, pra që kemi një rënje të investimeve ushtarake. Megjithatë, gjithçka ka ndryshuar, siç tham, që prej 2014 10-ës kur Rusia aneksoi Krimen dhe zyrtarë atje kanë folur për nevojën e rritjes së buxhetit deri në 2%. Dhe pas 2022-shit kur Rusia i shpalli luftë të plot Ukrainës dhe këto dy shtete u ndjen edhe më të ekspozuara, Suedia shpalli dhe njoftoi synimet për ta çuar buxhetin mbi 2% dhe e ka thënë që në 2023-shin mund të shkoj pra në 2.6% edhe mund ta tejkaloj. Kështu që duket që pavarësisht siç thash radhve të vogla në numër dhe kapaciteteve që janë të reduktuara, Suedia ka në radhët e veta, ka arsenal dhe artileri të sofistikuara dhe gjithashtu është një shtet serioz që synon të shtojë synimet dhe të rrisë ato investimet në ushtri. Dhe sa do t'i shërbej, çfarë do thot për vetë Suedin apo edhe për Finlandën, me qënë se flasim paralelisht për dy antarësime të reja, por edhe për NATO-n shtimi në radhët e saj me shtetet e tjera, ndjeshë më të vogla në ushtri, por që do t'i shërbeni. Sigurisht që do të shërbej. Garanci sigurie nga shtetet bërthamore. Kjo është dhe pika kryesore. Mbi bazë të nenit 5 të traktatit të Aleancës Veri Atlantike të NATO-s, çdo sulm ndaj këtyre shteteve do të nxiste të gjithë anëtarët që të hidheshin në mbrojtje pikërisht të njërit nga Suedisë ose Finlandës. Pra, është një garanci e fortë sigurie në rast sulmi nga një shtet agresiv siç është Rusia. Do të zgjerohet prania në Baltik dhe Arktik. Po thuhet që tani më deti Baltik do të rrethohet nga shtete anëtare të NATO-s. Do të bëhet praktikisht një liçen i NATO-s, liçeni Baltik pra i NATO-s, pikërisht për shkak se do të rrethohet nga shtete anëtare, të cilat do të garantonin edhe mbrojtjen e vendeve baltike, do të rritej siguria për shtetet baltike, Estonia, Letonia dhe Lituania, që do të kishin tani më do të rrethoheshin nga shtetet e tjera anëtare të NATO-s, do zgjerohej edhe prania ushtarake e misionit të NATO-s shteteve anëtare pikërisht në këtë rajon që është një rajon i rëndësishëm strategjik dhe i rrezikuar. Sa vjen dhe pasi është dhe rrethohet nga NATO. Dhe do zgjeroj kufiri me Rusinë, sidomos në rastin e Finlandës që ndan një kufi prej 1300 kilometrash me sjellin pak edhe reagimet pas këtij vendimi Rustalba.
Rusia, sigurisht, ka qenë nuk e ka pritur mirë ashtu siç edhe është e parashikueshme, pikërisht me luftën e nisur në Ukrainë Vladimir Putin donte të frenonte dhe pretendoi se e nisi luftën pikërisht për të parandaluar një zgjerim të aleancës në lindje ose pranë kufive të vet me Ukrainën, ndërkohë që arriti të kundërtën duke çuar edhe dy shtete historikisht dhe tradicionalisht neutrale të bashkoheshin aleancës, kështu që reagimi ka qenë i fortë në fillesat e veta, ka thënë që do të marë masa të pas specifikuara ndaj këtyre dy shteteve. Më vonë ka tërhequr këtë deklaratë, ka thënë që nuk përbën ndonjë zhvillim shumë të rëndësishëm bashkimi i këtyre dy shteteve për sa kohë që këto angazhohen të mos lejojnë ndërtimin e bazave të NATO-s apo pozicionimin atje të armëve bërthamore pranë Rusisë. Deri më tani, Suedia dhe Finlanda e kanë përjashtuar diçka të tillë, po mbetet për të parë nëse NATO do të mjaftohet vetëm me kapacitetet ushtarake të tyre dhe nuk do të kërkojë më vonë që edhe të ketë një bazë në këto shtete. Dakor, Rosalba, faleminderit. Faleminderit.